Së qëfar vlerë e ka modestia? Qëfar vlerë e ka turpi? Ka vlerë vetëm atëra kur i shërben interesit. Për ndryshe nuk është vlerë. Prandaj të ndërlozën njëri unë nga vlerat morale ka kalu tek vlerat personale dhe interesi material. Kjo përbën strumbullon e ti. Sukses është dhe kriter i arritjes është sa këmë arrit vetës ti me mi bo mira. Në kuptim të interesit personal dhe në kuptim të zbërthimit material. Ndërso vlerat morale nuk janë shumë rëndësia të. Kjo nuk është e veçantë për një popull, as për një vend. Kjo është problem moral i njerëzimit. Prandaj më lejani që t'ju lexoj vetë dy thënie të dy studiuesve të njohur, bashkëkohor të botës perëndimore, që në bazë të studimit flasin për gjendjen faktike të edhe të atij vendi, po edhe të njerëzimit në përgjithësi. Fukuyama është një prej studiuesve të njohur, ka shumë studime që flet për të ardhmën e njeriu të e ardhmja e botës e kështu me radhë. Studimet e tij kanë ardhur tek përfundim. Ai flet nga sa ai është, do thotë i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ai flet për atë shoqëni. Po kjo nuk kupton se është problem global. Dhe nëse ky rezultat ka dalë dikun ku janë bërë studimet, para më dikun ku s'bën studimet, ku është situata dhe ku është gjendja atë. Prandaj thotë kështu atë. Sot në vendin tonë, aty ku jeton, njerëzit janë shumë më të shqetësuar rrëth asaj qëfar do të hanë dhe pinë, sportin që do të miren me te, si do të duken, shumë më tepër se që preokupohen për vlerat e etikës, moralit, të cilat dikur kanë qenë prioritet dhe brengë e madhe për gjysht të tyjnë apëtën. Ndërsa, një nga studius tjetër që janë njohër dhe libet e ti kanë arrit me dëvërtet kulmin e shqitjes, do të me sasi maramense janë shqit me miliona ekzemplar libet e ti, që e Stephen Covey, thotë kështu. Kriteri i suksesit dhe arritjes në shekujt e kaluar ka qenë indelidhur ngusht me atë që mund të quajmë veçori e moralit, në parimitet, njëri parimor i suksesshëm, në modesti, sinceritet, maturi, guxim, pastërti, e kështu me radhë. Dhe tërë kjo thotë kjo njëri ndërtojnë të kaluarën mbi rregullin e artë që e kena mësuar, thot, dhe e kena përsërit, sillëm e të tjerët dhe trajtoj të tjerët si ke qef ata më usillë me ty, që sotet kena arnu nga derivon. Thot, pastaj, në shekullin e fundit, është ndru situata. Njerëzit tashmë, thot, kjo studius, kanë ndryshuar qasja ndaj suksesit, ndaj arritjes, kështu që nga vlera dhe veçurit e moralit në atë që mund të quajmë përfitim personal, në egoizm, në individualizm dhe në silje në egocentrizm, mund silje njërveç rrëdhë vetë vetës. Nëse ajo është mirë, së më rëndësi për tjertë. Nëse ajo është rahat, së më rëndësi ajo tjetë është rahat. E rëndësish më është une, dhe në jemë, ose atë atëmit, a jenë mirë, e kështë më rëndë. Dhe kjo nuk ka komente, a është mirë kjo, a rahat kjo, a është shku dune marë apo jo. Vetë kë përshkrim i këtyne studiusve se ku ka arrit njerëzimi, jep me kuptu se sa në rëzik jemi aftën. Ndërsa, të ndërëzër, sa ko hadithe që e regullin këtë qështja, po flasit për gjenetin, a ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kush e len gënjeshtrën, qoftë edhe duke u talë, ja garantoj gjenetin. Apo? Që gjeneti largan gënjeshtrën. Madje, ajo gruaja cila kishte probleme me epilepsin dhe kërkoj nga pejgamberi sa osallem që të bënd dua për te, kërkoj durem nuk o let sot si pasoj e vujtjeve nga smunja sa ka vëdvrasje, sa shpenzime më ramen se bën për pjekje për të pashpres. Nërso tha pejgamberi sa osallem, nëse dën lutën për ty, po në që se bën sabër ki gjenetin, dhe e Rasulullah, po e pranej gjenetin apo nga se me këtë te i kolej vujtjet, por lutë Allahun që kur të alivanosëm, mos të zbulohem. Subhanallah, është të mbuluar, mos të zbulohet ka, mos të dora, shiko e alivanosur e kishtë e dertë mbulesën. Sa të këndelura, apo si dalën e si shfaqen, nga se këtu është problemi. Ajo është alivanos, e ka pranu këtë, nga se edhe mbulesën e ka pranu dhe gjithë e ka pranu, por diqka
në të ardhme shumë më të madhe. Gjeneti është ai rregulluesi i tërë kësaj. Mungesa e tij e bën pa kuptim edhe sabrin. Pse më duru? Çfarë kuptimi ka durimi? Çfarë kuptimi ka sinqeriteti? Pse më koni sinqert? Çfarë kuptimi ka më koni mirë? Çfarë kuptimi ka? Nëse është gjeneti, ka kuptim. Pa gjenet, s'ka kuptim më lazni. Mund tjeti përkashëm, mund tjeti kulturë që ka morë njeri, por nuk ka mundësi me majtë largë edhe gjatë, nga se problemë është në jetë tjesh vazhdimisht i sinqert pa një motiv të fuqishëm, si kurse gjeneti. Problemë është. Prandaj, mungesa e gjenetit ka si hipokrizin. Mungesa e gjenetit madje ka si lakmin dhe pangopsin. E që ka si luftëna. Shumë luftë asot për qërë bëhen, realisht për pangopsi, për lakmit, maramense, që sjetë pas e gjakderdhje, konflikte mes njerës dhe e kështë më ratë. Gjitha këtu kam bërë që fatë këtë që është ashtë, vlerët më rajtë humbin, s'ka vlerë më turpi, kur kush nuk të filoni, shumë i sukses shumë, nuk e pranaj atë që nuk i takan, edhe mbeti besnik parimeve. Ku e gjeni ju kështu sot dikon që lavdohet ose merr dekorata? Libra veç dikur ka qenë kështu. Sot nuk ka kështu. Sot thonë për shembull, sa me ndjelet ose shprehje rrugëve mos nuk du me i thon tash, apo? Se ky vend edhe ju jeni më të ngritur se më ndëgju këtë shprehje. Po ju i dini. Filoni tri pika refuzoi filan punë që nuk i takon. Refuzoi filan fitimi. Tash i shkon rat që tash si të ullë dhe si fukara, i kësh pas punë ma mirë. Si avlerëson kush durimin kërkujna. Si avlerëson dikush parimitet dikujna. Sot dikush faqe bardë në ngritë biznes, nuk dekorohet për këtë, për në baza tjera, e kështë të mërat. Mirë po, ku e ka durimin, ku e ka motivin, këj që nuk ka përkraje, s'ka falendrim, s'ka mirë njoje shështore, ku e ka? Veç të gjenetit. Vazhdon me kunitil, për kundër mës mirë njojes, për kundër mohimit, për kundër gjithave, mbetet i moralshëm, i mbetet besnik parimeve, i mbetet besnik etikës, edukatës, veç pse shpreson diçka për te i kësoj. Për ndryshe, problem është, nuk mund është, problem është. Për ndaj natë të ndërnozë, shqipen një të ndonë përdiqme. E kam cikën dërës në kaluar, djemi të sinqertë. Sa ka në file, punë vullnetare, që e dim se ka se vaftë madhë për to, e dim se gjenet ka përmtu Zoti për to. Prap se prap, vetë fakti që është na file, na bëndë si pak matë lirë, da që bëjmë, da që nuk e bëjmë. Duhet me konë shpërblimi, e gjeneti, e motivi, e me konë obligative, e te ka tëre, anja polevizim, apo nuk polevizim. Jemi njerëz, e përnaj që taj nuk egziston farz, as nuk egziston sevap, as nuk egziston dale për Allahot, as gjenet, me metë kohë të gjatë, vazhdimisht i sinqertë, vallaj problemë është, tenasha e kohë të. Pra dhe njerët, pak me viteve që kanë fillu me të madhe me elshu shumë, me më ështëtur. Pra ndaj sot të ndërozër, shikojnë e përshamë në raport njerëzor, shikojnë në raport njerëzor, me zveti njerëzit, apë. Ku e rahmeti, ku e mshira, apo, e ku e në tjerat, që fatë këtësështë, janë pjesë përbërse, jam pjesë e domethëshme jetës. Nuk ka, në qysh ka mundësi me pas lumturi jeta pa mëshirë? Qysh ka mundësi me pas, qysh ka mundësi nuk knaqë njët vetë njëri cili nuk e ndonë me tjerë që ka i kemë zotit? Qysh knaqët kjo lapër? Qysh ka mundësi mu knaqë kjo? Ska knaci kështu lapër? Më të regoni prej ka i vjen knacija këpracit, ka me hika, ka cila dirë me heji, ka me shku, probleme ka. Ka cila dirë kopracit me jarë guzimi, pej ka, zgudzanaj më lëshu, nga se kopracija më në gjithë mund në panik, në frikë, e kështë më ratë. Rëndaj gjeneti, gjitha këtu i ratën gjitha këtu. Një beduen nga shketina, erte kë pejgamberi sallallahu alai sallam, dhe pa si ipë të pejgamberi sallallahu alai sallam, do mund, nga e që Zotë i Gjellu e kështë edhe në shpërndante në mos të madhe. E kërë e po këtë, dhe pse pejgamberi i kështë e mundësit të kufizuara. I kështë të kufizuara gjitha. A i shkëj tek popële ti dhe tha,
shpejtoni tek Muhamedi, ai çështu sallallahu alaihi wasallam, thot nga se ai jipte si dikush që kurse ka tut varfrin. Do thot a ke po jap guxim shumë, ka dikush jap, po pa guxim. I mat 100 erë nëse ka se kështu. Ky s'është bujor. Nuk ka mundësi njëri bujor mos me koni guxim shumë. Këtu janë mes vetë leta. Guximi është kushti bujarisë. Edhe bujaria është kushti guximit. Edhe pastaj kushti bujarisë dhe guximit është durimi. Pa sapër sun jap valla. Do të më lënë dikun. Anë gjithë janë të dhe lidra. E këto iman një pej, këto ruze iman një pej, për ndryshe, upin. Iman pej i quajtur gjennet. Me që i ka qëtë. Që kë iman? Kur njerës e kanë u këtë pej, ruze një shka përderë, bujarija i ka shku dikun atje, s'ka vak me njekë, durimi i ka up dikun, jetë në terë. Apo, krizë. Pra ndaj, sot është krizë e moralë të razni. A nuk është krizë, koha kur, në asni, do të thotë, do shta paragraf të mësimeve që jipen sot, nuk gjendë flitet për bujarin, e për mirësin, e për mëshiren, e për faljen, e për gjitha të njëra madhore, përveç, atëherë kur ato kanë reflektim të materializuar një të ndonë përdeshme. Apo, jepi se pastaj, do në ketë lidhen me kalkulimet të kësaj dunjaja. Nuk mundet kjo dunja me kone fort. Ska mundësi, si ka ep Allahu fort së dunjaja, që me majt njërin dhe në fund, së mundet. Përveç ahireti. Përndaj, gjenete regulan krizet morale, regulan gjithë këtë shturje morale. Gjithë kjo, Allahu na falët. Këtë amoralitet, gjitha këto, do rezilëqe që përbën mes njerë dhe fatkecisht, apo, gjitha këto, kush i nalë Allah, gjithë kjo alkohol që përpijet, gjithë kjo drogë që përbët, gjitha këto marzina që përbën, si ndalën këto, apë, s'ka fuqi që i nalë, apë, kam tentu me gjithë shka me i nalë, s'kan mundësi me i nalë, i ka nalë pejgamberi sa sëllë me një fjallë, i ka nalë, apë, fehel entu mund të hunë, apo nalë që përthuni, kaq, ka thunë in të hejna, e lam krejti arat, krejti lam. Për shka? Për shka më të madhe i ka përmëtu Zotë i Gjellegjelle. Për shka shumë më të madhe. Për ndaj, gjeneti regulon krizit morale që njerëz i ka kaplu. Edhe kjo është teme gjatë. Mirë po, një problem kaq të madhë shoqëror. Që ka hupë morali. Në gjdo aspekt. Së të kërkohet të kthehet morali në, të kthehet etika në biznes, në politik, në shumë aspekte, nga se gjithë shkafi ka marë forma tjera, fatke cishtë. Andaj, mund tjetë i moralshëm, i sjellshëm, i edukuar kërkusi i gjenetit. Dhe gjeneti këto probleme i shëron me lejen e Allahu Xhellahu Xhelaluhu. Dhe sikur thash, ka shumë hadithe që flasin për këtë çështje. Tjetra të ndërlozë është edhe pse problemeve sot bashkore të njerëzimit ka shumë ta, nuk po them që qytetin vetë, jo ka shumë ta. Unë disa po do më drejtu. Është edhe bredhja e njeriut edhe hutia e ti në pamundësi me gjithë përgjigje të duhura për disa pyetje që po e vrojnë nga brenda. Ka shumë pyetje që njerin po e preokupojnë, nuk po dinë me dhënë përgjigje. Pyetje që kanë të bëjnë me krijimin, apo pyetje që kanë të bëjnë me jetën, pyetje që kanë të bëjnë me të ardhmen, pyetje që kanë të bëjnë me pasdekjen. Si më dhënë përgjigje kësaj? Pyte që kanë me të mshaftën, gajbin, njerëzit bredhin. Dhe në këtë bredhje, të nërëzër, në pamunësi me gjithë përgjigje, të kë njerëzit është kryu një zbrastir, duhet me e mush me diqka. E këtë zbrastir të njerëzve, fatkecisht, kanë shpejtu njerëz të ndryshme, për mes filozofive të ndryshme, me e mush këtë zbrastin. Me e mush këtë zbrastin. E kjo është, adin si bjen kjo, si kurse dikush, s'ka gjak, pa gjaksit ma dhe ka, apo? Edhe mi ko thot, nuk kem gjak, jepi uj o lata, shemi bo. Apo? Jepi uj dhe në gjakut. Në diqka du të me mushaj, gjak s'ka mushe me uj. Si është e pacient që mi e kun vend të, apo, gjakut jep uj o lata. Ose dhe të uj ma mirë, jepi Coca-Cola, ma shtrajt. Apo? Ma mirë, respekt për ta, të ne mushu me Coca-Cola. Dhe në gjakut dhe kjo është, si do tjetë gjendë e këti pacient jo lata?
shiko që na duket kjo çesharake, pa rritshme kështu më radh. Vallai shpesh janë infuzione marrin më të këqija se këto apo në mungesë të gjakut. Mendim, ai s'di këtë përgjigje. Libri i parë, mendimi i parë që e takon, mendon se ky po më shëron. Mendon se ky më ka mos brastirin, s'është as kja që kapshëm pas diçka bile, është një përgjigje. Në njerëzit janë duke u mbush, po me ato që fatkeqësisht i ngjan më keq se ati që e merr këtë infuzion atë.